Dita, ore, çfarë bëhet shumë, më thotë stafi im që ndjek rrjetet sociale, janë fyer shumë militantët e kënetës nga tiki-taka ime me lul Euroatlantikun. Thokan u vika turp se nuk bën udhëheqësi kështu. Po kur dëgjoni bufin, më, që merr rrugët me libër shtëpie për tjerët, ju vjen do pak turp apo hiç? Hiç se këneta kështu e ka. Ca tjerë shkrua kanë se s'pas kemi program, prandaj unë po përdor lulin që të largoj vëmendjen. Thot bufi këtë. E kemi programin jo elektoral, si ata që s'kan gjë në dorë, po e kemi qeverisës, fush për fush, kategori për kategori sociale. Kur të vi dita e planifikuar, do ndajmë edhe me ju demokratët, piketat kryesore. Duroni pak ditë. Po mendoni vetëm kaq, kur BE-ja thot, hajde punojmë ditë natë, se do ju marrim në familje. Dhe ti mbyllim negociatat deri në fund 2027-ës. Si thoni ju, na e thot për sytë e bukur, se program s'kemi, apo për atletet e mia, se ata janë zbathur në Bruksel. Disa tallu tallu, s'ke punë tjetër, unë s'kam punë tjetër. Unë që zgjohem përpara jush dhe flej mbrapa jush të gjithëve, se kështu ma do detyra. Se në këtë punë veç punë, plot të tjera kam. Po dhe lulin punë pune e kam unë, deri 11 maj, pastaj ka gjumin e verës ai. Prandaj mos qani hallin e udhëheqësit, mos qani hallin e shtetit, mos qani hallin e popullit, mos qani hallin e programit, për ato 5 minuta që harxhoj unë me lulin, po qani hallin tuaj, qani hallin tuaj dhe shikoni çfarë i duhet Shqipërisë nga ju në këtë moment. Ju me lulin harxhuat 8 vjet, e mbajtët kryetar. Ju e mbajta apo e mbajta unë. Pastaj u kthyet prapë ke bufi, se do ju sillen pushtet pra. Ju kujtohet si ju tha për një muaj ju sjellën pushtet se e ka fajin Luli. Po tani, apo prap Luli ja u ka fajin. Po kur se merrni ju me bufin rezultatin e 2021-shit me Lulin. Rri shtrëmbër, fol drejt. Harrojeni. Prandaj, të paktën qeshni, qeshni dhe ju pak. Për ato 5 minuta në ditë, se ngelet duke qarë, nga humbja në humbje. Gjithë këto vite, 9 herë rresht, dhe kjo e 10-ta do jetë çdo jetë. Prandaj, mos humni prapë. Hidhuni. Hidhuni këtej. Hidhuni siç po bëjnë plot. Ja, në Vlorë sonte jam plot me demokrat atje. Braktiseni kënetën. Bëuni me mua, bëuni me PS-n këtë herë. Hidheni atë vot shkret te kutia numër 5. Hidheni atë vot për Shqipërinë në BE. Hidheni atë vot për pasaportën e BE-s, për vete, për fëmijët tuaj, për nënat, baballarët tuaj. A ndje se mos harroj, na që kanë mërzit nga këto diset e mia me Lulin edhe ca që e shkruajnë emrin greqisht. Siga siga palikaria. Shihemi atje, 29 mars Kreta, 30 mars Stin Athina mu. Ju përshëndes.